qenë pjesmarës në një dakordim përshkuar në zgjedhje të parakoshme, dhe mendoj që kjo ka qenë arsyeja edhe e dështimit të këtij propozimi përshkuar në zgjedhje para afatit të rregullt që i kemi pra në shkurt vitit tashëm. Dhe kaq, domethënë nuk s'ka pas dakordësi, nuk është shumica e partive e gatshme, pra nuk janë të gatshme me shkuar në zgjedhje. Që i bie se vendosja dhe PDK-ja nuk i kanë pasur votat e mjaftueshme. Duhen 80 vota. Jo, ideja ishte gjithëpërfshirje. Nuk ishte qëllimi që të shkohet në zgjedhje parakoshme me një parti politike, sepse nuk ka edhe sens, nuk ka edhe kuptim. Meqense ishte edhe kërkesë kahmoçme, edhe thuajse prej vitit të parë të qeverisjes nga ana e partive opozitare duhet të shkojmë zgjedhje, kryeministri nuk për krye punë. Vendi në Kosova nuk është tu e zëmbarë, tjere tjere, për kërkesa ka qenë vazhdushme të opozitër për mësë kënë zhdedhe, në fund nuk e dhanë provimin, kështë të në mëzbuti. Po, ju, nëse, hipotetikisht, nëse do të vi në kuvent një nismë e tjilë, do të avotonit? Nëse do të ishin të gjithë partit të dakord, sigurisht që po, kishtë e kuptim me mësme votu, ka dëshmërinë të gjithë për shkuën zgjedhje, sepse në shkuën zgjedhje vetëm, s'ka kuptim. Po duke që në start ishte nisme dështuar, me që me njëherë kishte reagime, sidomos nga LDK-ja dhe AK-ja, se nuk e përkrajnë këtë ide që konsideroj së përstyre e kurt. Ka dëshmërinë për pjekjen nga ana e Lëvizjes, ishte, në vetën prezente, kishte ka dëshmërinë, në anën tjetër partitë opozitare nuk kanë qenë të gatshëm për më ufut në zgjedhjet të parakoshme, dhe për bindjen time, është mirë që një legislatur pas pavarësis të përfundoj mandatin në mënyrë të plot, pra kur edhe është afati përfundimtar i këti mandati në shkurt të vitit të ashëm, në mënyrë që edhe besueshmëria për vot, për një qeveri të re, të shkoj në vendin e duhur, ashtu qysh e kemi marrë dhe amanitin në fushkazën zgjedhore për qeverisur vendin për 4 vitet e ashme. Mendoj që kemi shumicë parlamentare, legislatura është më e sukseshme për gjithave deri më sot, dhe të pas parasysh të gjitha këto rrethana, kjo ka qenë pikëmarrja ime dhe këndvështrimi im që të shkohet deri në fund me mandat, dhe në anën tjetër, ashtu që është thënë publikisht, gatishmëria ka qenë nga ana e Lëvizjes që edhe nëse donin të futeshin partitë opozitare edhe në zgjedhje parakoshme ishin të gatshëm të shkohet. Po, s'ke vullnet i opozitës, në rregull, e vazhdojmë tutje me punë. Pak orë pasi dështoi kjo nismë dhe vendosje e cilësoi se pikrisht LDK-ja dhe AK-ja po i friksohen zgjedhjeve të reja. A po i friksohet në një parti zgjedhjeve? Këto e vlerëson edhe elektorati, këto e vlerëson edhe pozicioni i secilës parti në teren. Sigurisht që mos gatishmëria tregon një lloj hezitimi për shku zgjedhje, edhe pse kjo edhe nuk korespondon me kërkesat e viteve para prake për ta qurë në shtëpi qeverisë me këtë vend. Tash, këtu ne, si Lëvizjeve vendose, kemi dalë shumë ferë. Ju dhamë mundësinë, nuk e shfrytëzuan, shkojmë tutje me atë planin që kam bërë për pa u kryer deri në fund të mandatit, dhe unë mendoj që është mirë me shku deri në fund mandat, sepse ka punë shumë që nuk kanë përfunduar, janë duke në fazën e përfundimit edhe kryhen gjatë përfundimit, domethënë në fund të këtij mandati. Pres shumë punë kryer. A duke